Për ish deputeten Valentina Leskaj, politika shqiptare është dominuar nga gjuha e urrejtjes dhe ende nuk ka krijuar kulturën e komunikimit dhe bashkëpunimit për çështje të rëndësishme. Tri vite pas shkëputjes nga politika aktive, ish deputetja vjen për publikun me një libër në të cilin ndërthur përvojën e saj personale dhe vizionin për politikën e të nesërmes. Edhe pas 30 vjetësh, në fakt, diskutojmë për gjëra bazike të një demokracie funksionale, si që janë zgjedhjet apo mungesa e dialogut politik. Përpasoj shumë gjëra që e bëjnë një politik serioze dhe me demokraci funksionale, mbeten në periferi. Valentina Leskaj thot se politika si ide nuk është një libër kujtimesh, por reflektimi mbi ngjarjet që është përballur shoqëria shqiptare. Zhvillimet politike, problemet sociale, kultura politike, gjuha e urrejtjes dhe feminizmi janë disa nga çështjet që trajtohen në libër. Jam unur të shkruaj këtë libër 3 vjet mbasi jam larguar nga politika, dhe jo pa qëllim, sepse unë besoj që një distancë në kohë të jep mundësin, pse jo, për një gjykim më distant edhe më të ftohtë. Libri u promovua në praninë e shumë prej miqve që e kanë shoqëruar ish deputeten në rrugëtimin e saj politik dhe jo vetëm.